Un do e fitoj këtë show sepse kam mbështetjen e fansave të mi. I goca, do të bësh foto me mua? Jo, faleminderit. Ska ditë mos të më kërkojnë autografe në rrugë. E more, djalosh, që më shikon me bishtë syrit? Hajde, hajde këtu mos më ikë. Putje shejtan. Si bën kot sikur s'më do. Megjithatë ti je VIP ka edhe koston e vet. Hey, kujt i bën foto ti re vagabond? Jem vetë e çarthuar. Fiksojeni mirë këtë fytyrë se kjo fytyrë do shpërthej ndërkombëtarisht. S'do ketë më Lady Gaga akudion, vetëm një do jetë, Lani Fisteku. Ua, ua, e të mërshme. Përshëndetje. Po ju mo. Qaka? Pse nuk qoheni në këmbë? Për këtë do ngrihemi, për ty? Po pos u ngrefet për mua, për këtë do ngrefeni? Vazhdojmë qik tani se s'kemi shumë ko. Ku janë fishek zjarët? Qa fishek zjarë e thuare? Qa thot kje? Më falë për unë prisja fishek zjarë, prisja tym, drita, ndo një balerin. Pse more, këshu do performoj unë? Do vazhdosh, qik. Po më ngelli dhe kjo gjupi në dorë, mor, qarë bëhet. Keni në një mazhor dom këtu ajo. Qa këngë do këndosh? Një këngë sensuale. Okej, okay, atër kur ti jesh gati mund fillosh. Se kur do filloj e di unë atë, nuk e di ti. Unë do filloj kur ti jem gati. Dakord? Jo kur të thuash ti. Po ashtu të thajre. Igor e fakju. Le varja, ectan. Je i bukur ti mor djal, unë me vrap ti i jeb gas. Shiko rrugën se mos bie, ti në diel e unë hije. Igor e djal ti larg nga mua. Ta dish mirë, unë nuk të dua. Që të gjithë një prerje jeni, mëndjen tek ajo e keni. Tani isha pjesë e kaçurelsit. Nuk kam faj unë se të dua, mendoj edhe pak për mua. Që kur erdha në Tiran, harova nënën dhe baban. Faf, faf, shkëlltau. Tre pik. Lani, më thuaj të vërtetën. Po. Si të duk vetja? Dy fek. Mua më duke më shumë si dy bek se sa dy fek. Po i kore gjagjë janë dhe i bjeri defi që të duen këto sportet ty? Po këte pun ka munere, jam juria. Për mua e thjesht një qime bythe, dakord? Dëgjo Lani, ti e komplet, si ta them, zdi të këndoshë, nuk bën. Je pa pik talenti. E ndrite për vete ti dhe ngele të gjykosh mua, a pika që së bje. Dakord, unë thash mendimin tim. Unë se erdha që të më gjykoj surat jotë, këtu unë erdha të më shofin njerëzit që më duan. E, të pan njerëzit i këta. O, po ik vetë, more. Roje. Ose e di qëfar, po ik i fare më mirë se me ju shpifsira nuk rjet. Edhe të mbani më në mirë, të kjo muri këtu do jetë fytyra i me një ditë. Do i hishni të gjithë të azora gjinë të tjerë. E strada i përket Lanit, dakord? O, pse sapet kjo? Ajde, qao. Të qaftë ujku, të qaftë.